Ma qyshin. A ban qështu veç një zemër. Po. Qa i bone dorës. Ju dua shumë. Kur që ma kjo qysh dhem, qysh din vetë me dhim. Qysh ka që, që rikarika ta peti ka. i dhem gjithë O, na e më më knaqe. Më knaqe me qëto karika. Mirë, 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 me këto karika, kështu gati si mbretërore, a? Po, vallaj, kur po ulmi, po na duket vetja si me konë. Kur jemi te mbretëria dhe te princi ynë, duhet jemi të kujdesshëm se ju gratë keni fillu me qitë grush, ta shkelma kështu kujdes. Jo. Krejt brenda kërkesës barazisë juve me mashkujt, na të shkretit ça me bo, veç me jau kthy shpinën sillni. Që aty e ki, ti shumë mirë e ki. Po, Qyre veç me të kallzu. Kam harru që je maskiliste, po. Jo, po, për që ata du me të kallzu. E mora tu e fshi shpina, tu i fshi pluhnat, mu kish bon kompjuter na, që që ka që pluhni. Kur ma fshi, tash qa u bo mëre kjo pluhn kështu, kur më ka ranë men, unë e moti se kom qelë kompjuterin e që. E të marrë të qeli, na em, qka me po. Kishin pas bombardu prej e-mailave. Hyrë ku je, dada hyrë, po na duhesh. Dada hyrë kështu, dada hyrë kështu, në fund e më duhet. Po tja që ata në pire bu me orë që është urgjent, a? Po qysh mos me të thira Po vajle. mëris disha, kryt ku e kom të nga të vish, të a nej të knej, thash, ka ndodh naj sen, naj ty bistik, fo, a? Po edhe unë e këto atira thash hec me njëherë. O, veç ja u kum kthy e-mailën. Mbledhje urgjente për gjys ore aty jom krejtve me ju po. Shkoj me Shkova në taksi shoqo. të marrë, vap. Hep hyrë, hypi, për ku hyrë? Shoqat burrav, normal. O, te kishit po. Po e shtirë hyra. O, vav, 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 të ju bërtit. Po ku moj mos mu bo e shtirë që ma kanë ngrit gjokin dhe sa kom shku atje, fryma mu ka nalë 50 herë. Po veç kur ju ka thonë. Unë gjdo krejt, zonin mos ja uni edhe më më kallzu për çka më keni thirë. Me njëherë. Po pra, Veç kur uni pej qyshe që atje një zo. Grat. Glat, glat, i vetmi instrument që të shurdhën pa i fry kur hiq, është gruja. Ah! Po ka dalë, bori, ka dalë, që s'ka të Të pi do ujë. Pija një pi bardokit petrullit, ma shishën djelë. Nuk është naftë, mos u tut. Ne. A ju a? Nejse. E, po, këti që s'patën këtë probleme me gra. Ja, ja, që ata dy doktora, që ata dy shuk. Që ata dy, po, S'patën probleme me gra. po me çka? Ata e kishin një problem tjetër. Pi thot ky doktori atij tjetrit që këtë Ha. vetë. Që djali duhet urgjent me bë operacion që tash. Pse këshe? Ky pja bën pse, qa ka? Qysh qka ka, ka pare. Oh, Ata du, pa di qysh, aty në të zin, a mi ju thonë mjerana, a mi ju thonë doktora, a budallat, me që me qka. A i shoki vetë. Po, Pa ti veç para me në qëfar pytje ka bo, ej, njeri me men Ne. kry. Doktori thot vetit aj. e, qa tha? Dada hyrë, tha me të vetë diçka, thash, ha, fëll. Tha, a ka shansa, tha, me met femna shtatzonë, tha, tu pi shumë kafe. Qa i the? Jo një herë e këqyra, Po, ta shoh mirë me ja mo temperaturën në ati, aj doktor. Kur e pava që një me krejt di bedëz, pa e tash po normal që po, tash krejt në varë, tash ku ka nejt ull, thash dhe sa e ka pi kafen. Po, e lexova me një artikull dikun, që moshkujt pi doj kanë femnat me uniforma. Po, po, i E doj. a njët uniforma jo këmisha budall dhe a dina e që lidhë qëtë? Po qysh nuk njihet? Po, është bash. Njihet mëre, bile, bile, sa mirë ma përkujtove, Nura mi marrë një 10-15 copa mi qunë shoqatëse, gjysa për dhe ju. Po, Sidomos qaj që ketë shtu nga të meje. Se? O, dada hyrë, tha, kur të pi, tha, une, ma trim, tha, se une s'ko. O, nuk i tup në bre, tha, hesh, tha, kërkuj na hesh. Unë e pekqyr, sa i ka pas bë fërka për gru. Po. Pekqyr njerë, pekqyr, thash, as grusa? A, tha, dada hyrë, qatë shumë, tha, halas njerë s'kom pi. E shumë të që të që ka të tjetër. Po, po. Shumë djali mirë, po një dhaj një farë trulloni, ose, a që tha? Ish pa martu. Pa martu. E po thot, tha, bre, tha, a thu cilat gra janë ma të mira be për martes? Po, çka i the ti? A din unë të ngucë kështa. E nguce? Po, e nguca pak, e të, qa me po? Thash, paj, me marrë doktorish, doktorisha, thot, Ja, doktorish, ja. Çka do me marrë, hajt? Doktor, stomatologe, doktorish, Po, po. ajo thot s'pe nxjerrim. Farmaciste, ajo thot tri herë dite mas buke. Kondukter, ajo thot, Hesni se ka vend për të shtynu dhe pak shtynu le t'hin edhe qëta dy. Ashtu që, me na. Doktorisha gjithmonë thot, hajde tjetri, hajde tjetri. U duhet mi thonë atina, merre një mësuse. Mësuset janë shumë të mira dhe të lezetshme di qysh. Edhe mësuset gjithmonë thojnë, Hajde edhe një herë tjetër ta përsëritim. Po, nejse, a di që ata dy tjerët për mas me që kenë, dy havera. Po, çka? Ishin konë rrugës tu hec, po me na ishin taku në udhe, tu hec. Po, Njani, ky tjetri tu ardhë, ky me bicikl, ky kom. Po? Pja bën ky. Allah hile ku e more qitë bicikl. A? Ai po thot qysh jam kanë tu hec kojshitja. Po? Ding përpara me bicikl, veç kur të ma ka gjujt biciklën njënën anë. Po? Fa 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 fustanin, fap tjetrën anë. Ku ku? Kojshitja. Po? Tha ti ka hap kraht, fap, merr çka ta don zemra. Ah. Ja mora biciklet. Ja kish marrë, ta e mora biciklet, se qa po më vynë fustani. Që ti? Qysh? Qysh mos m'ja ofru këtë në dëve qa tarë këmishë, hajt. E, hajt. E kojshikja qa ka bu? Kojshikja i lyp këtë drejtat e veta. Drejtat? Po, drejtat. Drejtat. Ditë grave ka, ditë burrave nuk ka. Po. Pazar të grave ka, pazar të burrave nuk ka. Po. Spital të grave ka, spital të burrave nuk ka. Po. Natë dimijave ka, natë të tirqeve nuk ka. Jo, po. Hala po lypni drejta, a? Pa i da da, hyra di që shtoj një fjale urtë popullore kineze, fat. Wasa, washa, Hoshimoto, Tvakasaki, Nagasaki, Wasa, Wasimata. Ha, që më përkthim do me thonë? Tash, në përkthim i bjen. Rishta, fal drejt. Ajo natë shumë e gjatë Ne të dy si meteor Diç më tha si për inat E nesër tjetra e kondoj Ajo natë shumë e gjatë Ti me të e më vet Do ta marr veç për inat E do të plasi plasi kërek Ti bre djali ke të pru, nuk jemi naive Se gjithmonë shtu s'ka me shku, është definitive Ti bre djali ke të pru, nuk je Don Juan Sot me mu nesër me te, assesi nuk ban Ti bre djali ke të pru, nuk jemi. Ashtu s'ka me shku, është definitive.